hajduki më i keq, hajni më i keq, ka thënë Muhamedi alayhi salam, është ai i cili vjedh në salah, vjedh namazin e tina. Ky është hajduki më i keq, ai i cili vjedh në salah, vjedh namaz. Qysh vjedh namaz? Jo që vjedh të fal, vjedh gjana, jo, namazin e tina e vjedh ky. Qysh e vjedh? E vjedh për shembull, kur të bjen ruku, nuk ja jap rukus kohën e vetë. Ja merë pak do kohë. Nuk ja jap drejtsin e shpines, ja merë pak atë. Ka qohet për rukus, nuk len kohë sa dohet për moqu, qohet me shpeci që zdohet. Sejdes, e vjedh pak kohën sejde, e vjedh pak qetsin sejde, e vjedh pak rahati në ulljën e fundit, e vjedh kohën mes dy sejde, e vjedh komplet salat. E vjedh leximin e tij nat Kur'anit e vjedh. E ky është hajduki më i keq. Kështu ka thënë Muhamedi alayhi salam. Allahu na bof për atyne që kur nuk e vjedhëm namazin ton.